Vajzaj gazetarit dhe komentatorit sportiv Dëfrimet Hasani, Luna Met Hasani, ka fituar betejën me sëmundjen e rëndë. Thuaj se një vit më parë u bë me dije në media dhe në rrjetet sociale lajmi se Luna ishte duke luftuar me sëmundjen e rëndë, gjë që e konfirmoi edhe babai i saj. Ajo ka rëfyer çdo gjë duke vënë theksin te fakti se e ka fituar betejën.